Pasi theu akullin duke I shkuar po shtëpis, gazmen Bardhi dhe të tit hodhën dhe një hap tjetër drejt asaj që kanë 5 muaj që po përpiqen të bëjnë. Dy vite më parë, gazmen Bardhi në kratë Lulzim Bashës e mbron të këtë selinë nga Sali Berisha dhe të tit që nuk kursyen asnjë mjet për të arrimar. Por e shkuara duke të harruar për gazmen Bardhin që tashmë po mendon për 2025-ën. Jo më përçarje, jo më konflikt. Gazmen Bardhi e mbajti fjalën e parë jo përpara deputetëve, por përpara mediave për të sqaruar hapin e tij që dy vite më parë do të mendohej I pamundur. Prania jon sot këtu do të thotë mirë kuptim, respekt për mendimin ndryshe. Ne jemi të bashkuar në diversitet, duke ruajtur secili qëndrimet tona. Asnjë fjalë për Berishën në këtë deklaratë të tij, por ftesë për të gjithë ata që këtë të hënë nuk ishin në seli. Një parti e fortë do duhet I përfshi të gjitha flukset brenda vetes, dhe ne kemi nevojë për këtë më shumë se kurrë në Partinë Demokratike. Në sallën e mbledhjes, Bardhit I ishte rezervuar karrigja drejtuese si kryetari I grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Mungoi si në çdo mbledhje Jorida Tabaku, Ferdinand Gjaferaj dhe Flamur Hoxha. Këtu megjithatë gazmend Bardhi deklaroi hapin e radhës, atë të pjesëmarrjes 2 orë më pas në mbledhjen e Këshillit Kombëtar të Foltores, I zgjedhur si rrjedhoi I kuvendit të stadiumit të Berishës, kur u konfirmua kryetari I PD-s së rithemelimit. Rikthimi I Bardhit në seli, siç ai lat kuptoi plotësisht, ishte edhe njoja e Berishës si kryetar. Njohëm nisin e shumicës demokratë.